Përsëri janë evidentuar ulje të niveleve në shtratin e rrugës Qukës-Qafë-Pllocë, konkretisht në lotin e dytë pranë zonës së quajtur Kthesa e Trebinjës. Vetëm pak kohë më parë, edhe një segment tjetër disa metra më tej, pësoi zhytje për shkak të rëshqitjeve të strukturës. Edhe ai aks nuk është kthyer ende në normalitet, ndërsa situata duket se është përkeqësuar më tej. Qarkullimi vijon të mbetet i kufizuar, duke u orientuar vetëm në një korsi. Zhytjet e fundit të trupit të rrugës janë konstatuar ditët e fundit, ndërsa kontraktori ka nisur punën për ndërhyrjen dhe stabilizimin e segmentit problematik. Problematikat në rrugën Qukës-Qafë-Pllocë ka nisur që prej inaugurimit të saj. Në muajin nëntor të vitit të kaluar, një automjet u dëmtua si pasojë e rrëshqitjes së dherave, në momentin kur po dilte nga një prej tuneleve. Ky aks rrugor ka kushtuar rreth 260 milion euro dhe u hap për qarkullimin e mjeteve në shtator të vitit të kaluar. Pas problematikave të shfaqura më herët në lotin e tretë, së fundmi situata paraqitet shqetësuese edhe në lotin e dytë, veçanërisht në segmentin që kalon pranë lumit Shkumbin.